بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى سنة نبيك وحبيبك مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Vëllezër të nderuar, hamdi dhe faliminderimi i takon madhrisë Allahut dhul gjelal. Salavatet dhe përshëndetje qofshin për shpirtin e pastër të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Duat dhe lutjet tona të madhria Allahut dhul gjelal janë që madhria Allahut të na ban hafë dhe magfiret, të na nëzën në rrugën e siratën mustekimit, të në mërojnë nga të këshijet e kësa i dunjaje, të në rrujnë nga ata të cilët bojnë zullon, të në mërojnë nga ata të cilët gjendojnë shërri, vatanit dhe fejës, të në rrujnë zotin nga ata të cilët nuk e dojnë zotin dhe asë Muhammed Mustafa, të në rrujnë zotin nga ata të cilët se dojnë popullin e vetë, të në rrujnë nga ata të cilët e shkelin popullin e vetë, të në rrujnë dhe mbrojnë nga ata dhe nga jo vodë dhe nga jo dore cilët gritën kundër fejës dhe kundër e zani që arën të larëmin. Vashë zotin nga gjithë të durë të në rrujnë, nga gjithë amendje të cilët nëtë e ditë me ndojnë, vetëm e vetëm islamin si nëtë dëndojnë dhe muslimanët, zotin që arën të në rrujnë dhe të në mbrojnë e arën të larëmin. Jo mundësot parëve tonë, Allahu që të jenë ata të cilët nojnë kryim sejtër fa dhe falin namaz. Zotin qalda intelektualve tonë, politikanve, gjithë në dhecve, nasib jambon dhe jambonson zotin që të hitë gjami të shohin me si këtonë tonë në këta. Së kur në kërën e vëtimeve, ashtë ta edhe në ditën e shumarë dhe në për namazin, të shohin gjami të jemi së bashkë, ja, për armi. E në qovë që ata nuk janë pregatitur me hitë gjami, me falë pitën e gjumatë dhe me i ba këtë njërzia dhe me të shmu me lagjën dhe këtë që ka në gjithë dhe në tokë jarë në rruj prej zulumit atim nga të herjarë. Ne vazhdojmë në temën e një personaliteti i cili ishte i dalun nga gjitha sahabët për nga drejtësia,
ishte i dallum nga gjithë pasahabët, për nga mirësia, ishte i dallum nga gjithë pasahabët dhe shokët e Muhammed Mustafas, edhe për nga asgan lëku, edhe trimnia e ti burri që kishte, e ai ishte Omeri rëdhe Allahu të ala, anko, ai i cili, duke hecën nga për Medine, prej trimnisti, dhe imani ati e bëj ke kur hecën nga për Medine, njerëzit e lëshojshin rrugën, mirë po, një dit për i dit dhe duke hefna për rrugët e Medinës, disa fëmijë dhe cullë të lujtën në për rrugë, kër e marin e vesh dhe e kumtojnë se pove në Omeri, dhe të Allah të alanë po, si për para kër ishte, edhe të ne ishte këto në kështon për para, ama nuk i ditash, a faji ishte të pjes e sotit ose të atë hemshmit, apo ndosht atë rrit edhe fëmijë atë hemshmit, kanë qenë ndryshe ka këtë fëmijët e sotit, edhe na, edhe unë jam i ri, mirë po ju ma pleshte marrni mend shumë mirë, kur kalojshin burrat piqamije, në për rrugët e Katumit, apo në për rrugët e Lagjës edhe Mahamës, asë një fëmijë nuk kucoj ke me nejtën rrugë, po vinë burrat, a ne një plak në kujtojtë si sën, në Katuna i lopë të shajtë e bajston hëtëke, kur dhike në ajna ishme apër kapiqiko, shdoj e pastrojsh një rrugën. Në nuk rrish një rrugë, po vinë burë, piqamije po vinë. Ku me guzu me nejë, kuj me amajt me nejë në rrugë. A i me plaka, ku qonë së të majke, ama që interesant, kishin një hejbe. Jo padlonë zoti, që këtë rrugë, a jasë shkollë që kishte, asë fakultet jo, asë magistratur jo, asë doktoratur jo, asë shkenca, asë kur, asë akademik, asë kur që nuk ishte, asë profesor nuk ishte, mirë për kërëdhishin, edhe në për muhabete, këtë jashtëshin vendin ati, se ajë nuk fëllje për bakë për shumë, kur fëllje një fjallë, bom bëjke fjallë ati, fjallë e burra dhe. Dhe fmi, në kohën e zë një umiri, kër e banë se po vjenë, e në shumë rrugën, vetëm njani nejmi, njani nejmi, a i me që, ata hikën, këtë lërgun, jo që këshin dodrë një gjuna ata, mirë për qashto ishte, njani nejtë atë, ka në një mërë të këshirë, fa te janë, fa të të imorë, këtë hikën të imorë, fa po, fa po në ka zonë se si këtë, që ata shumë të do në lëtë pas në dhejtë që këtë me ty hikën, e te i nuk hikën në betë në rrugë, fa për nejtë, ata se më në nuk bona të shka të keqe, nuk bona të shka të keqe, nuk veda, nuk mashtrova, nuk korruptova, nuk i mashtrova mi njëti, desa të bajnë, desa të bajapi në vodën, për bajapi në vodën në vëtë i këtë në zonjë. Thane, pëse me imi, fa rruga mashallah është e gjonë, edhe ditë ze, fa edhe mund që këtë që përmëshef, që në kërës i gafë, edhe i marë, edhe kamë më bëjnë ka parë, si sot të marë 48, 49, i malë. Thaë, edhe ti të zekë, edhe mund që këtë voglin që po më shepë, edhe mund të zekë kjo. Ki e kohë, ki e dha vendi me kalu e asë, ta ti këtë ndonë dhe që këshirë. E këshirë e zë dhe umeri. Thaë, e lëvisi kokën, tha Allah, sot i isha Allah, ti, dhe gjithë e vlatë të këti unë i meti ti banë, edhe me që këtë mene rritë është burni, po është burë me që këtë mene, kur gjeshe të drejtë, kërkuj mos jashtë në rrugën, kur gjeshe në hakë, kërkuj mos jashtë në rrugën, zot i zhala të banë të asim, edhe ku të rritë është me që të amen gjeshe i drejtë, edhe asganë, se feja do edhe drejtësi, edhe asganë lëk do, nuk do të duqë sa kjo fejë, ha, kjo fejë do burra, edhe asgana, nuk do të duqë sa shumë shepë, ta nani zotë të i duqë, është jarë burë, ka dale se, së ne ka nalë komunisti, sistemi së ne ka nalë atëherë, me gjithë alderë, me gjithë forcën e vetë që e ka patën, ka na qurë disa burra, që do balarë të atinëve, a nësët e kësa i dite, me plisa në gjami, sa vine parë janë, bishti ati i ka med me vodu këndër e zonë, a ma gjona, në pëjimi në këndër e zonë, në edhe këndëra
sa zhamia jam. Allah i gjithve dhe al-Zot, ja, në mbrojt të al-Zot nga të kshijet e kësa i të njaj. Ta Omeri, radi Allah, të ala anhu, ishte edhe i drejtë, mirë po, ishte edhe i rrëmënohë me qenë i rrëmënohë. Ibnul Asi ka qenë vali dhe kretar i Egjiptit në atë kohë. Për gjithë për Egjiptin e ka zako Omeri, e mirë i muminimi, mirë po, i ka ardhë një lajnë mazë që Omeri, diçka për një pamje të Ibnul Asit e ka morë letra dhe jashtu një letra më ka ardhë lajnë njëse kur po rrinë me qëris me mura kur po rrinë me qëris me mura po pështetësh një arsnik të i pështetësh falj edhe pa kam po mundosh mishtri më ledhi kam kështoj nga tonë mirë më ledhi kam edhe drejtore kujsa ose kam këtë si burët më sushtri të i e ata qërë me një një kujsa se të i bari muslimane se vë Pano si kur ata qërë, si t'i shtrinë kontë, ata shtrinë edhe tëj. Ama ata këtë kontë mlejët, ma t'leqë, këtë se tëj, tëj e shtrinë pak edhe e mështetë pak, si sotit edhe këtë i bari, i muslimarës, t'i mund është dhe kontë me ngrejta. Por t'i nuk prish mua, mlejët i kontë që Allah i për 24 orë t'i largoj për mune, t'a marë postin që e ke. Pano si kur këtë që shjanja, mosu dallo pi as kuj, as një herë mosu dallo, se Zoti nuk i do ata të cilët dallo për një milete, nuk i do Zoti ata të parë të cilët dallo për i masës vetë, dallo për i mishlisi, dallo për i shorpeve, dallo për i triveve, nuk i do Zoti një plat i cili mundon dallo për ati me pleqve, dhe me ke mazotni, ke a mazotni ki kur të uqët, ke pon krejtë zotës, edhe që ti lave nuk di me në gjitë bashkë, Jastika janojnë edhe i pështetën pak Thuti që mallin e dënja se ka Edhe thu se masi të dërë se kët me veti Ka me marrë në matë ku qkoja që të vojnë Vojnë Ndrojët nejtë më dhe dhe dujnë Mësë reakton se Zoti nuk i do ata Nuk i do Zoti ata Iban Abasi Radi Allahu të ala anhu Një dit prej ditve E pas ka pa Në andër mas vdekë është mirë, të pas ka pa në andër Omeri radi Allah të harë andër Dhe i pas ka thonë një e miru i mu'mini O i pari i muslimanëve Si ka jove I pas ka thonë Se këta andëra të cilët janë me dhvdekmi Kanë t'i shkanë nga e vërteta I pas ka thonë mësë më thuj se s'ka Ka dhe i pari i muslimanëve Kitë njajë jenë Këto vishtë me punë të allohën njërës të zotë. Në këtë të një mëjnjëve u të allohë i pasadiki të allohë për karasë, a i cili e ka një posë, a në administratëra i pak mundohët mbak mandrishtë se a i qëtëri. A i cili punën në pasara, dikon, a i mundohët mbak heqëma. Pune, tërte edhe në t'i dhe punës e qonë, a ma mësë u të allohë, në kërnave, mundë mësë i grejnë të mëse, zotë nuk e do që i grejnë mundë të mbak. Pasha sot i në basë me dalë për kësa i këtë njojë, pa të hunë qkoka në mbejë, si t'i ngrejnë shumë, në mesin e muslimanë dhe t'ja i lëshë shmanaj. Thotë Muhammed i Zaldari, a i cili e ka sa një grins, sa një dherre, me një gjemalsie në zemën e vetë, para shokëve të vetë, para me shlisit të vetë, para njëzët vetë, sot i atë nuk e dove erë dhe që letit të i ashtë shtirëzë dhe sot me endë shumë me endi. Tha pash ja emirë në mëmini, tha si kallove, tha ja Abbas, tha pasha sotin, mëske Rahmeti i sotin, arshi këtë më rambi krije. Rahme Rahmetin e Allah u shpëtova, tha ja Abbas, atë kujtova, tha nuk kam shpëtu me qera, atë kujtova njëre kur e isha të e duk në për rrugët e Medinës. Edhe i pash dhe të mije kishin zonë një gullupu, një shpes, edhe lujshin me atë zonin, a gullupa që ka kohë në kejë zonja, tu lujt me ata, edhe për i shilë une nuk ja mora me njerë, ati ku i dhënë mos lujt me këtë, shtetit të të rojë se gjëna, jo po, u bona me ata, ishën kretar shteti, kretar shteti, e cke, me avshim dherë të njerëzve, ta u akrova nga, shtetit të mëve e blaka, po lujt me atë zonin,
ta pyrë dhëmë, a ma shqip një mu se shumë një kam merakën dhe që ta këllurë të sotë, pa po, një një ka të rëmire, a ma, a na je, a na je pa, fmi, fa po, sa po i lipni, fa po, po i shemë, ta së dinara, një që dinara, pa që dinara, sa zbëjke, da i mirë më në të rëmire, sa zbëjke një lipë, ta i nëzjera, ja më dhash atyre, marvan, sa marvan, ta shë kandrila, edhe shljova, zbëzoroje, tjeti lirë, që ti lirë, jo me i okupu njërësit, jo me i mbil njërësit. E shlëva, zonëm, ashtë ashtë në këtë kohë, mundot baje pengë, për një të mirë, ti kushtë të banë një të mirë, edhe ma, te i ma e kje, por sa herë që të ashim, selam alim. A i nuk qirë hish, te i nuk selam alim. A i s'kish bila selam, në stame, një të mirë, në kapohu. Ma mërë, prizat zotit, se zotit i data, të zhë këtë ullin kohë. Edhe shlëj, ja Abbas, për që këtë zotit ma fajnë. Ta ja Omer, këtë pun që e ke ba, ashtë pun shumë e mirë, letë marin shembo, edhe unë me të gjithër, i Muhammed Mustafa, letë marin shembo, që këta njerë të mirë zotit i data, të zhë këtë punojnë në drejtë, ata të zhë këtë dojnë hakon, dhe ata të zhë këtë janë të rëpë, ndaj punëve të zhëtë sotin nuk është rasi. Allahu të gjallë inshallah gjithë ummetit të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallamit ja ban nasib që të jenë të drejt. Inshallah sotin parë dhe tonë ja ban nasib që të marin shemë nga ummeri radiallahu ta'ala anhu kur të në pasdarke. I thot ati shërbetorit të dhe hajde dajmë një pasdarke një kruk në për Medine. Të hecën në për rrugët e Medinës, të hecën në për rrugët e Medinës, fa për e një njësa, asë të tjo meri, rati Allah të ala anë, sot i kontra zina, në të rjarë për arimi, fa për e një njësa, të fmive të kajtaj, fa për i thëtë ati shumëtore të bilderis, fa për natë, ashtë ashtë pasë qësës natës, qëmë, të mëlerë, të për qësës, është ashtë shpirat dhe dhe shajderë, është ta pakaj, vëni, pakaj, subhanë Allah. Ndo është ta tash edhe kojshime pas dhe një derë dhe një gajle, te i edhe unë e dhojmë, o gjokë, ma mirë mësë më përzi, sot ma mirë mësë banë harë se të delë shëhë. Ma i, në ta këshinë e këllë në ta, fa më shajderë, fa vona, më shajderë, fa se fbitë për e pakaj, fbitë. Ta kërë i pëshon të derës, ta afrotë, asë t'jo meri kretari, ishte i të esbejtje ku shantë. Ta shaka në bërdo fëmijë që ka i maj. Ta shakije me ti. Shakije ti, ta ti, ta shkët t'i bu. Ta po për të vetë shka ka i, na kam me vojnë t'i shka, ta po ka i ma, sa ta se janë pa hangër. Janë mundë, s'kanë shka me hangër. Asë t'jo meri i këshirë për shesarëmi, një të nxelë për mizarëmi. Tha pa i e zarmi e dhe e të nxelja, është të cizka me ndërë. Tha afrodhë pra pasjako. E së ta këshirë të pashkan ki zarmi. Ko e shënë të nxelën, për mizjarë të kishë duhet një ati kursi, të i mashtruo të afmi, ka dalë me nëna se ka më loje meke, ka në muzi kompilë, apo ki mishi ka muzi dhe ki me ndërë, tha për i mashtruoj që këtë përvesi në alëzi, ja gjithë dhe pak me nëna, mësë për i zemë qungjë, sa i mishtjelin si, i qenin tukaj të në omë tje, s'ke një hangë. Tha që që shtonë, babë këtë, tha baba atonë me një luft prej luftë dhe me zëtë jo meri, me kretarin e shtetit, dhe ka rarë shëhin, ka dekën, tha ka menë, tha jetimë, që që do shumë ju bo, tha zëtë jo meri s'me ka gajle, a bo kretarë dhe shtë hiq gajle s'me ka. Subhanallah, tha ati shëpëtore hajde u bo. Shkum të shpije e muslimanve të pasunia të e ka të kaca, mërë mirë me vejve, mërë shkatoha të shka me hongër është qimë, edhe e ishë vetori, dhe që ja ti kretarje në bajtjo, unë edhe ka me bajta se Zotin mu ka me vejta i të të në kja vjetë, nuk ka me dhe vejtë tim se ka i të këta fëni, mu ka me vejtë, e sa të vejtë se mu ma mirë të e bajtë në mirë, thesin e milin shpinë, pe e shofin të njërë të shku vojnë ka shpija, ti mështë të dalë në përbunë, pe e shumë në të dërmenin i dhashë shpinë, e kretarë shtetin i dhashë shpinë, baba, e? Shkoj të e shpija, sa i grujës, edhe të aprinë të i rahatë.
rrina, a kishë me të rrimi, dhe, ka jo së përndja, nga kusha, mi dhe, ja e mirë në mërë mirë, o kretari musliman, a jo gruja dhe taj, taj, tha po, kitha është kretari musliman, ku ku mjera unë e shka pas ta ba, tha zi do meni, jo, jo, mjera ti, mjera unë e tha që do t'i dalë zotit për para të mi, të kajtë, në shkanë shka me hangër dhe shka me mi, jam zu për umi, jo, me ki buhë, edhe ju moni me hangër, edhe ata të mi, t'ju dha me hangër, edhe i zu gjumi, shpejt, ishte i drejt, pra te Allah, i dhullë gjallë ka thonë në Koran i Kerim, dhe lërdhine ma huve shqitarë, dhe në kufarë, ishin të rëmë të juve shqitarëve, roha ma huve i nëmë, ishin të më shirëshmë, ndër me të vetë ata, shohë e Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala, alihi wa sallam, të më shirëshmë, ndër me të vetë, nuk ma ishin zullëm ndër me të vetë, ata s'ka nuk e kalëzëshin të me dëveti, asë kalëzëshin e kalëzëshin me tjerë, me jo muslimanët, me mushrikët, me atat të shmën të vejës, për fatë të keqë, asë kalëzëshin jo në sërë, ashtë në me dëveti, me ba, me ba dikush me sha, me kalëzë të shka të rikallë, nuk jallon, na jo, jo. Ndështë edhe e vrafë, këtë bile, pëse? Ka sha, o qo, ama për atë pas të në vjetë, Sabak shumë, policia, sërbi, slavë jashon në onën e këtë familje se në talë, pas më të vetë, sabak shumë jashon, sa që ti bjerë jashon familjen, ama muslimani një kabinë pas ka po, me e vëra, o burë, a kemi da që zotin një ditë përbara, mëse, pushka, si do mos në të atërojët tona, nuk ka le, edhe nuk kanë shkë maru, për nërë me të vejtë, jasë një herë një, gjithmonë kemi thonë, luhu, telash, bela, me shkabin, në të pa, ama me lovin, asë një harë jo, se zotin zë doke, zotin nuk është razi. Kështo ishte Omeri, radiallahu ta'ala, edhe i drejt, edhe i rëtë nda jata jo muslimanve, ama në mjesë një muslimanve i drejt, e një pasuni prej Jemenit, erë në mëllë, sadaka prej Jemenit me jashvarda muslimanve. Në mesin e asaj pasunirë dhe mëllit edhe besë. Besë për veshje, veshjen që kanë basa pa atëherë, në atë kohë, këtë me javdaj të shemur, kanë 1.320. Besë edhe për veti qa qira, nuk mërë ma shumë për veti me thamë, mund të atëmë ma shumë se unë jam i pare. Qërve ka qërshë dhe zantin, 1.000 për veti me marë, jo i disë parë, pëse unë e imun. Po unë e dikush janë, unë e do të Mercedes me qëmatësi, a u di që i skandalja, ja skandalja, në që si do të me basë. Pa pa ma të da kur do vinë, të da të sa në kime e gjujtë në kokën, të da pasha sotin e me dhe lishpit, po mund të një me lecë. E veshë o mirë, e bom, ja kemi grujeve, mirë përshka me ake, ati pak në grujti me nke, a e përsa i ka, kërë e shqipë që të ishin, së kërë mu baskonën, të ishin baskonën, hi më tjenë në ndeve, janë makarë, hi më tjenë kajnë. Qashdo të duke, sa që në në të konë, ta e vetëm gojtëva janë lojtë kja jo, a i kumashi, a i besi, e pa tjenë i vetë Abdullahi, i tha, o ba, s'ka hi e ti kështo? Tha më që kjo ma me birë, tha, ba, po ti i pari muslimanve, ti as të konë ma shumë a jo, birë. Sa më takon mu qatë që takon një fukara përës? Sa më takon mu këtë një takon qatë? Kërëzorja, pa taj që tërkon, edhe erë ditën e gjumë, po man hytë me hipin, hytë me po man, mirë më kuninin gjami, i shkoj ke deri, vetëm kocin e kamës nuk e makin ju, thejmërës, pak manaj, kër për shopin ta, këtë shkot, një e njëzeta, një e tas dhe e në kama. Subhanallah, hipi me volë, tha, Am goni mu, dha shkatëpon, am vini mra për mars mu, u qërë se këmën farësia, dha jo, dha asë një herë të isë vini. A i me dhjë se e ka dhjë se këmën farësia, dha ti nuk të vini mra për, pëse? Dha pa në kalëzu neve, pëse të i 1.50 ke morë 50, e në këtë ka 1.20 shemë, pëse i joni ma i shkurë, e besi i joni ma i galë, a në kalëzu në që këtë,
si ta kalzoj se ta sjetojsh, më me di jemi, ama për ndryshe, si ta diktojmë se, i ke vidhë një lotë sa ndit pes, nuk i jeti i pari i jonë të sotë. Azi t'jo mjegu dalë, da qua Abdullah, kemi da qua Abdullah, ma fojnë të këtas, në që anim renda, qua Abdullah kalzoj u hatimve, u qua Abdullah i të kajtaj, u qua Abdullah i të kajtaj, ama kër e parë shumë i mërdi nati, i thashë, që se mërë, dhe, kisa ka mërë muslimat, ka mërë edhe unë i thashë, babës, mërë besin tem, edhe në qite, bane ma, unë nuk e du, mërë ke kisën dhe i me dhe, edhe bane pak ma gaze, ti ka hije si kretar shteti, hisën jajni, unë e kam dhanë, këtë muslimat pisën me kajtën, se man farësia i ba, e që që shtonë me drejtësia, na kije braba, ku qka ishtë dhe, në mas ti, në gjotë se nuk në gjotë, ti kemi e me klam të fundit, në paki me kanë për të të disa je, ja e mirë në nominin që që shdoj drejti, dhe që që shdoj e do haki, dhe e do të vërtejtë, rëgjallë në mësot e ku. Burët, të cilët e kanë ranë në fjallën para madhërisë, Allah, se asë një herë nuk do të korruptohë, asë në herë një herë nuk do të kashtohë, këtë mund të bafonin haki, të bafonin të drejtën, që Allah, që sot ja u ka bo farës, sot ja u ka obliguat i për muslimanve, dhe është sot i që ne, pite one, edhe dhe edhe për ju, dhe më ju ogni, që ta kemi shembo, këtë burë, këtë personalitet, këtë burë të drejtë, që sot i dhullë gjelaj dha, radi Allahu anhum, radu anhum, sot i është razi në ata burra, sot i është razi në ata shokët e Muhammed Mustafa. Allah i pajtohet me punën e atinve, dhe me drejtësinë e atinve, edhe si të makina familjarë parë, edhe si krijetarë shteti, edhe si njerës të cilët bojnë i batet në gjami. Sot i është razi dhe është pajtu me punën e Omerit, aradhe Allah dhe ara anhu, dhe me punën e këtë muslimanë, me punën e këtë besimtare, sot i nxala këtë razi dhe të ne javë të rani. Edhe në punën tërë, edhe në punën e ti umbeti, Allah i na i modë nasim që jarë prej sulumit të naruje, jarë të rani. Na modë sot i nasim që gjithë mon interesi kash, i fez, edhe i ty në vetërojë dhe që të djemi, jarë të rani. Se nasa të mi kemi hak, edhe fez Allah, edhe trojë dhe tona ju kemi hak, ju kemi hak edhe vindëve të cilët janë shkepën, vindëve të cilët, do është një pjesë atyve janë asimilu, pjesë atyve tonë, që kanë gjithë për tonë, për gjakin tonë, për gjakin tonë, për prakin tonë, pjesë e cilë është greqi, pjesë që tërkon pjesë në sërti, e sa janë asimilu, në vend se ata me gjithë për dhe zrejtë tonë, edhe sot me i posë në gjami, do është ata sot shkojnë kishë, shkarko dhe se vjepi, se ne, kemi punu pak, edhe jemi të punu pak në këtë drejtim. A këtë e do sotë, jo të gjelani, a i cili e do të vetin, a i cili i do të rojët e veta, i do këtë muslimanë të drosu, në do kësot, a i cili nuk e do të vetin, dhe nuk i do të rojët e veta, nuk mund të të dojë asken. E zonë e akrion. Pra, Omeri është një prej atyreve të cilët sot i ka dhonë mishte për mes Muhammed Mustafas, se është gjennet li, se është një njeri që i sot i gjennetit e ka dhonë asyre. Mirë ma, ki burë shë ka dhonë? Ka dhonë në shto, ka dhonë, me kona se sot i, shto i shala dhe një bërë. Me kanë se sot i ka me thanëm, vetëm një njërë ka me hi, në gjennet ka me majtë shprezë dhe ka me punu, që i shala mos janë mune ajë. Qëta ka? Nja vetëm me thanë sot i. Pi këtë njërzimës, vetëm janë gjennet ka me hi, ka me mënë doa dhe lutje i shala janë. Pa me kanë se sot i ka me thanëm, vetëm janë gjennemin, vetëm janë ka me shti dhe ka me ugjit, vetëm një njërë, ka mu dutën, qumë i rahat s'ka me nëzonën, ardu mos një amone që qaqa. Në rahat mi,
në rahat fri. O gjopë, si janë një gjenemi, ka është ka djegme, a pak shpia, a pak në të nure, sa të tushë, që ka. Po, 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 edhe me ata, edhe ato, ato, pa shqita, ata. Ishtë pa shqita, ama vallaj, edhe së kur të edhe së korunet lartë, që eshe të fejt, eshe të kompi, eshe të trojt, eshe të vatoni, interesin e popë të eshe, parashkamit, vallaj, bilaj, bilit të një dhe unë, në bashkë, asë i gjeni që shdo, ma fondë se shkijet kemi më konë zjamë që e të nemi. Fider kil esë fëllimin e nga, edhe shkijet ka me nga shkijen me konë zjamë që e të nemi, se ne, edhe musliman shqitmi, edhe me shalë, edhe me gjive, janë këto, edhe këtë shkijet i majë. Unë e bashkëm ka më kjekë zjamë që e të nemi. Në që përse janë që shdo, sot i shalë më lunë, javë, edhe ju i shalë sot i lunë, se se janë një ka shka kjekë, Allah i shalë ato atë i banë kapu. Nuk kanë, nuk kanë me e nalë e zonë, që së ne kanë nalë kanë kushu. Së ne kanë nalë forësët më të mëgoj e zonë. Jo pas kanë metër 38 deputet në Kosovë me e nalë me votu këndër e zonë. Zotë in shala men kjo këtë në gripi. Zotë in shala ju e zonë njërë. Jo bëm në nasim që ta këptojnë realiteti se ne kemi këtë fejtë. Allah in shala doatë me i manë kabullë. Këtë dytë gjuma e zotë in shala me i prana njërë. Gjitha lëgjët edhe doatë, sot i zhalla dhe pranën neve dhe gjithë një metit të Muhammed Mustafa Sidi Talfar.